Emisioni An Heritage. Në fakt, jam në gjysë Taraboshit. Nuk është as gjysë e Taraboshit, sepse duhet ngjitem edhe 600 metra që të jem normalisht mbi sipërfaqen e liçenit dhe të shoh në mënyrë të plotë edhe qytetin e Shkodrës. Por këtu jam pikërisht në vendin dhe në një kohë që i ngjan shumë 1912, dhjetorit 1912 edhe njëkohësisht janarit, shkurtit, marsit të 1913. Ftoft ishte edhe atëre, bile shumë më ftoft se tani. Pikërisht në këtë pikë ekzistojnë, mund t'i gjesh, mund t'i kontrollosh mbrapa shtëpisë time llogore akoma të 1912-1913 fortifikime për të mbrojtur Taraboshin, për të bërë të pamundur nga ana strategjike ushtarake marrjen e Shkodrës dhe mbrojtjen e saj. I gjithë Taraboshi ishte i kthyer në llogore, ishte një bast i vendosur në mënyrë të çuditshme nga malazezët, pushtues të saj kohe, që e kërkonin me shumë pathos ushtarak nacionalist dhe në një padrejtësi të jashtëzakonshme të historisë së trevave, tokave shqiptare, si nga fuqitë e mëdha ashtu dhe nga vetë komshit malazez të asaj kohe. Ishte një patos i tillë dhe patjetër që ndihmohesh edhe nga serbët edhe me armë edhe nga rusët. I gjithë Taraboshi, sidomos nga ana e malit, ishte me llogore. Ishte një strategji e shkëlqyeshme e Hasani Zapashës për ta mbrojtur, por qëllimi ishte që të merresh maja e Taraboshit. Llogoret ishin të shpërndara në gjatësi si paralele po edhe vertikale për të bërë të mundur edhe zbritjen edhe hypjen, tërheqjen nëse do të ishte një sulm i përgjithshëm, po njëkohësisht edhe marrjen e tyre. Ishin bërë strategji zhvillimi si enë komunikuese për mbrojtjen e Taraboshit. Është derdhur gjak shumë në këtë mal, derdh gjak si mbrojtësish ashtu edhe sulmuesish. Gjithsesi ju do të keni një fjalë, një narrativ edhe të Dominic Oggjinit për këtë periudhë, dhe pastaj edhe një narrativ timen se çfarë do të thotë sot në kohën e sotme çlirimtar në thojza të Shkodrës si malazes, po çfarë do të thotë edhe pushtues dhe vrasës të një tragjedie, një rrethimi 183 ditësh, i cili shkaktoi Shkodrës 12.000 viktima. 12.000 viktima jo ushtarake, të pafajshme, qytetare, të bombarduara, të vdekur nga uria, nga plagët e shumta. Pra ndiqni edhe opinionin narrativ të Dominikës dhe njëkohësisht edhe narrativën time për sa i përket pikërisht kësaj periudhe dhe çfarë do të thotë sot çlirimtarët e vërtet, mbrojtësit dhe njëkohësisht tragjedia e një rrethimi prej 183 ditësh, duke filluar nga tetori 1912 deri në majin 1913. Ndiqeni. Dominik, pyetja ime është mbi trajtimin e luftës, rrethimit Shkodrës 1913, trajtimin midis idesë kohëve të fundit hedhur nga disa grupe malazeze dhe serbe që trajtojnë ushtritë e tyre si çlirimtarë dhe koncepti për mbi kush ishin çlirimtarët, kush ishin mbrojtësit dhe kush ishte kjo luftë në përgjithësi, ky rrethim në përgjithësi. Po nga dokumentet historike kuptohet shumë qartë se çfarë ishte ajo periudhë dhe çfarë donin serbët dhe malazezët me një lloj aventure, se themi, në të cilin hynë për ta marrë Shkodrën dhe Lezhën, sepse në atë kohë dhe Lezhë ishte e pushtuar prej malazezëve. Po faktikisht kjo lloj aventure kishte rrjedhur edhe nga problemet në çarqe ndërkombëtare, sepse dihet se çfarë ndodhi në Kongresin e Berlinit në vitin 1878 dhe pastaj pritej në atë periudhë pritet që të marrë një konferencë tjetër, sepse shumë shtete ishin të pakënaqur deri në fund me Kongresin e Berlinit, pastaj kishin gjana edhe të padefinuara deri në fund, dhe në të kohë ishte organizuar dhe
konferenca e Londrës. Ajo kishte filluar në 10 orë, por normalisht përgatitjet kishin filluar me kohë. Kështu që malezes duke kuptuar këtë situatë ndërkombëtare, atëherë tentuan, pothuajse me një ide shumë naive, që të shfrytëzohet rasti për ta pushtuar Shkodrën në momentet kur faktikisht Perandoria Osmane ishte në largim me sipër. Dhe duke shfrytëzuar këto momente, ata kishin bërë një parapërgatitje në fakt të mëparshme. Dihet se marrëdhëniet mes shqiptarëve dhe malezesëve relativisht ishin të pranueshme, ishin të mira, për arsye të atyne pushtimet e egra që ndodhen nga Perandoria Osmane, sidomos ato vrasjet sakatose të cilat ndodhen në kohën e Turgut Pars, dhe ku malësorët i kishin gjetë strehim në Malezi, dhe këta shfrytëzuan këtë lloj opinioni të shqiptarëve ndaj Perandorisë Osmane dhe erdhen me pretendime që faktikisht ta pushtojnë Shkodrën dhe pjesa tjetër të serbëve ta pushtojnë Lezhën, faktikisht ta marrin këtë pjesë deri te lumi mat, ta bëjnë pjesë të veten, dhe kështu që të hyhet në bisedime ose të shtrohet edhe kjo temë në çarqet të konferencës së Londrës. Por këtë lloj primitivizmi faktikisht të tyre dhe interes kuptohet i tyre, me siguri se edhe shumë malësorë nuk e kishin kuptuar deri në pikën e fundit. Kështu që përket çështjes e kufive, gjatë ishin faktikisht të rrëmllaksuar në çarqet ndërkombëtare, dhe kjo ishte një avanturë, mund të themi, të serbëve dhe malezesëve që të dalin para konferencës ndërkombëtare, t'ja imponojnë se gjaja veriu dhe në lumin mat i takon mbretërisë malezeze dhe serbe. Kështu që me këtë qëllim ata u nisën këtë lloj avanturë dhe ishin mjaft të organizuar, dhe sipas kronikës dhe kohës dhe atyre që kanë udhëhequr ditarin vazhdimisht gjatë për kësaj periudhe, pra qoftë edhe konzujt të ndryshëm ndërkombëtar, por kemi dhe shënimet e atë Justin Rotës, i cili mjaft mirë dhe në mënyrë të detajuar përshkruan ngjarjen e dhimbshme se si ai e krahason me ai çfarë ndodhi me ferrin e Dantos e krahason. Kështu që ai sipas tij, pra ai paraqet se këtu faktikisht lufta kishte filluar me 8 tetor. Ishte shpallë zyrtarisht kjo luftë, pastaj organizimet ose përgatitjet për këtë luftë normalisht kishin filluar që më herët, sepse malezesët kishin nxënë pozicione të ndryshme strategjike rreth përçark Shkodrës. Dhe kështu që më vonë, pas një muaji, shënohet se ka filluar dhe bombardimi i qytetit, pas gjithë atyre përgatitjeve që i kishin bërë dhe afrimet me ushtarë, për afrimet që i kishin bërë afër qytetit, duke rrethuar Shkodrën, dhe e kanë filluar bombardimet drejt për së drejtë, duke bombarduar, duke rrënuar shtëpi, duke rrënuar spitale, dhe pastaj dihet se gjatë këtyre bombardimeve ose këtyre luftimeve dhe ballë për ballë në mes malezesëve dhe malësorëve, por këtu ishin akoma edhe ushtëria turke, kanë psuar, kanë humbur jetën qindra luftarë ose dhe malësorë, pra kur kanë bëjë me civilet. Edhe Justin Rota thotë se dykun kanë qenë të damtuara 100 shtëpi vetëm brenda qytetit. Dhe pastaj gjatë kësaj kohe Hasan Mirza Pasha shënohet në ditar se ai kishte bërë dhe një marrëveshje me Jak Sareqin, kryepershin e Shkodrës, që të mobilizohen malësorët të gjithë së bashku dhe të punojnë në kuptimin e organizimit sa më të mirë që t'i kundërvehen malezesëve, sepse ai kishte marrë si detyrë që t'i mbrojë, faktikisht ta mbrojë qytetin dhe malësorët. Dhe ajo marrëveshje është nënshkruar në fillim të janarit, por me kusht që në kalan e Shkodrës të valvon edhe flamuri shqiptar.
Kështu që kjo ishte pranuar, pra krahas flamurit turk të vend dhe flamurit shqiptar, dhe pastaj ndodhi ajo çfarë ndodhi në fund të janarit kur Hasan Riza Pasha në mënyrë misterioze që helmuar dhe pa të vdekur. Dhe pastaj normalisht pushtetin e mori Esat Pasha, i cili si duket kishte edhe ai ambicet e veta dhe filloi të një anë shënohet se faktikisht ka bashkëpunuar më tepër me malin e zi, sepse gjati minante më larg dhe në këtë drejtim malezest avancuan edhe më tepër në kohën e Esat Pashës, kështu që faktikisht qyteti ishte shndruar në një fantazm sipas kronizëve të kohës. Dhe ndërkohë shënohet se në muajin shkurt edhe i peshë i Shkodrës bashku me provincialin franceskan dhe me kuptohet me klerik të tjerë kishin dërguar dhe një peticion në konferencës e Londrës. Dhe a letër kishte arritur atje dhe malezest duke kuptuar se kisha zyrtarisht tani i kundërshton pushtimit të Shkodrës, atëherë ata filluan dhe bombardimin e katedrales në mars të vitit 1913, kështu që ka qenë dëmtuar kompanjeli, ka qenë dëmtuar çatia e katedrales, aty kanë qenë dhe të strehuar rreth 1000 sa qytetar. Pastaj më vonë ka qenë bombarduar dhe kisha franceskane. Kështu që dhe klerikët ishin të pasigurt me rastin e këtij pushtimi nga ana serbe dhe malezëve të Shkodrës. Dhe hierarkia kishtare nuk kishte mbetur kësaj gjëja ku të strehohet, por shënohet se kanë shkuar tek kisha e Arrës së Madhe dhe nga aty bëshin plan se si duhet faktikisht të mobilizohen sa më shumë populli që t'i kundërvehen malezesve në këtë luftë e cila ishte fakte pa kuptueshme, sepse gjatë kishin përfunduar në konferencën e Londrës, pra faktikisht vendimet ishin marrë që kjo pjesë të takon Shqipërisë. Kështu që faktikisht një nënshkrim është arritur mes Esat Pashës dhe qeverisë në asaj kohë malezeze në muajin prill, 23 prill, dhe u dorëzua Shkodra zyrtarisht, por asnjëherë populli nuk e kanë pranuar atë pushtim. Kështu që në disa shënime dalin se në këtë kohë janë mobilizuar dhe malsorët nga Hoti dhe nga Kastrati që të vinë në Shkodër të bëjnë luftë me malezest. Kështu që pastaj në muajin maj normalisht dihet se erdhi urdhri që të tërhiqen forcat ushtarake dhe u tërhoqen turpshëm serbët dhe malezezët nga kjo pjesë e Shqipërisë. Pra ishte një avanturë e tyre e pamatur e cila shkaktoi shumë gjakderdhje të këto dy anet, sepse normalisht edhe qytetarët dhe malsorët rreth rrotë janë dëmtuar, por janë dëmtuar edhe shumica e ushtarëve malezez. Kështu që në kohët e fundit vrehet një tendencë malezezve apo serbëve në Maltezi, më tepër që të vinë këndej dhe të kërkojnë varret e atyre luftarët asaj periudhe. Dhe kjo faktikisht organizohet nga shoqatat këtu në Shkodër që janë serbë malezeze dhe nga kisha serbe në Maltezi. Dhe ata dhe në mënyrë zyrtare kanë ardhur disa herë, qoftë në Rashkull, pra në Boriq, atje ku është abatësia në gjuhën Pagzusit dhe një abatësi mjaft e vjetër, dhe atje faktikisht janë disa vorreza, por ato vorreza janë dhe më parë që nga vitit 1830, siç përshkruan konsulli austriak Theodor Ipen. Dhe malsorët në atë kohë jo kanë lejuar që të kenë vorret e veta, pra të bajnë varrimet e njerëzve të tyre të dashur, dhe pastaj në ato vorreze si duket ka dhe
ushtarë të Malit Zi ose të Serbisë, që janë varrosur në 1913 dhe pastaj normalisht varreza ka pas dhe vend të tjera si në Bardhaj, mandej e kemi edhe në pjesën edhe të Gajtanit ose Bërdicës, Taraboshi ka qenë mbushur me varreza të ushtarëve, pra qoftë aty në Turq, që akoma ishin këtu, por pjesa më e madhe ishin të Malit të Zi. Kështu që tash të rikthehet kjo histori në këtë mënyrë, në këtë periudhë, më duket mjaft e pakuptueshme, sepse pushtuesi mbetet pushtues, parasysh çfarë pushtues ka në forma të ndryshme, pushtues që cilësojnë veten si të tillë ose të tjerë të cilësojnë, por ata zakonisht e cilësojnë veten në forma tjera, gjëja që Malezes dhe Serb kanë ardhur për ta shliruar këtë Shkodrën me rrathina nga Prandoria Osmane. Thotë këto janë faktikisht tendencat e tyre mund të quaj dhe djallëzore, por edhe naive, të cilat tashmë në këtë kohë nuk ecin, pra janë të stërvjetruara. Kështu që unë mendoj se ndoshta Kishë Ortodokse në Mal të Zi, pra ajo serbe ka krizën e identitetit të tyre dhe për këtë arsye rikthehen raste historike më tepër për t'i deformuar se sa për t'i kujtuar. Është drejt të kujtohen dhe ushtarët e anëmiqve, është njerëzore, por ato banë nëpërmes kanaleve, po themi ndërshtetërore, diplomatike, por jo vjet në mënyrë ilegale, duke abuzuar me mikpritjen e malësorëve dhe aty të kërkohen varrezat e ushtarëve, duke pretenduar se faktikisht ata kanë qenë çrimtarë e jo pushtues. Thonë këto janë gjëra mjaft naive, dhe besoj që edhe fshatarët të rrethorotu qytetit nuk duhet binë grackën e këtyre të cilë përbajnë propagandë të kësaj natyre. Miqtë e An Heritage. Në historinë e gjatë Shkodrës ka luftra, ka mjaft rrethime të jashtëzakonshme, të cilat nuk i ka përjetuar as rajoni. Nuk i ka përjetuar një zonë e madhe, e mbushur me histori, por jo me lartësitë e jashtëzakonshme dhe të përmendura në histori si pikërisht qyteti i Shkodrës. Është një pikë nevralgjike e jashtëzakonshme, si strategjike, si ekonomike, financiare, në shumë periudha kohe. Po ashtu edhe në periudhën e mrekullueshme, lavdishme, si du them tash, në periudhën ku vendoseshin fatet e vërteta të 28.000 kilometrave katror që ka sot Shqipëria. Në fakt, viti 1912 dhe 1913 janë edhe vitet ku kryhet një nga rrethimet më vrastar, më të jashtëzakonshëm të qytetit të Shkodrës. Pa diskutim që një nga rrethimet e mëdha të Shkodrës fillon që nga koha ilirike. Por ato që njohim ne shumë janë 1474, 1479, kur Shkodra bie përfundimisht në duart e otomanëve, 1787, shkolla e Karamamut Pashës, 1794, por më moderni, më fantastiku, aty ku vendosen me të vërtet fatet e Shqipërisë, është pikërisht rrethimi që fillon në tetorin e 1912-s, zgjat 183 ditë për të mbaruar me 14 maj 1913. Pse një farë mënyre po e përmend këtë fakt? Shikoni miqtë e An Heritage, çdo i rënë, çdo ushtar meriton një varr. Pavarësisht nëse është ushtar mbrojtës,
apo dhe pushtues. Në distancën kohore, në një farë mënyre, respekti ndaj të rënit në luftë duhet të ekzistojë. Në 1912 në fundin e saj dhe në 183 ditët e rrethimit të madh të jashtëzakonshëm të Shkodrës, janë të rënë të shumt të mbrojtësve të qytetit. Mbrojtësit e qytetit kanë qenë jo vetëm ushtarë turq të garnizonit të Shkodrës, vilajetit të Shkodrës. Ishte fundi i perandorisë, ajo po jep të shpirt. Dhe një farë mënyre, një komandant ushtarak nuk i bindet portës lartë, por vendos që të mbrohet Shkodra me çdo kusht nga sulmi malazez dhe serb. Pra kemi të bëjmë me mbrojtës turq, ushtar turq, redif shqiptar, mbrojtës shqiptar, malcor dhe qytetar të Shkodrës. Kemi të bëjmë me viktimat shumta të qytetit të Shkodrës, nga bombardimi, lufta dhe uria. Po ashtu kemi të bëjmë edhe me viktimat e atyre që po sulmonin për të marrë qytetin e madh. Ishte një shtet i vogël, ose më mirë themi Cetinja, që donte të merrte, ishte iluzioni ka hershëm, po themi nacionalist i tyre që duhet merrte patjetër Shkodrën. Pra kemi të vdekur të shumt, të cilët sipas përllogaritjeve të Emanuel, një farë mënyre edhe të oficerëve francez pranë malazezve, mund të kalojnë 6.000 njerëz, fry. Kemi një qytet i cili pothuaj u trefishua nga lufta. Nga 25 deri në 30.000 banorë që kishte si qytet, duke futur edhe ushtrit mbrojtëse, duke futur edhe fshatra për rreth Shkodrës të cilët vinin se do mbroheshin nga masakrat e serbo-malazezve, qyteti kalon shumë mbi 60.000 banorë. Dhe dikush, sidomos Emanuel, e konsideron qytetin atë kohë rreth 80.000 banorë. Ku do hanin, si do mbroheshin. Ishte rrethim, uri e jashtëzakonshme. Gjithsesi, pse po e bëj prapë këtë diskurs? Sepse kohët e fundit, njerëz të organizimeve nacional patriotike, serbe dhe malazeze, por që kanë veprime edhe këtu në Shkodër, i bëjnë omazhe të rënëve të tyre, pra malazez dhe serb, në luftën e 1913-s, rrethimit 1913-s. Respektojnë të rënët, respektojnë varret e tyre, por ajo që është shumë e keqe, e papranueshme, jo vetëm për mua, për katedrën e historisë, për shoqatat ndryshme, për Bashkinë e Shkodrës, për shtetin shqiptar është se njerëzit aty i konsiderojnë këto të vdekur, këto ushtarë të rënë, si çlirimtar të Shkodrës. Kjo është e papranueshme. Shteti shqiptar, Bashkia e Shkodrës, të cilën teritorin e saj gjenden këto të vrarë, nuk duhet ta pranojnë kurrësi. Akademik, historian, njerëz të kulturës absolutisht nuk duhet pranojnë një marrëzi të tillë. Të thuhet se ata ushtarë janë çlirimtarët e Shkodrës, ke dy gjëra, revendikimin edhe sot e kësaj dite të shqiptarëve, të tokës, trevave shqiptare. Ky është qëllimi. E dyta, që është akoma më rënd, pushtuesin, vrasësin e popullsisë, nuk po them të ushtarëve, po popullsisë shkodrane, me bombardime, uri, e konsideron çlirimtar. Kjo është e papranueshme, krejtësisht e papranueshme në 2018. Kjo ngjall urrëtie, kjo provokon edhe për nacionalizëm dhe patriotizëm të vërtet në këtë krah. Është një provokacion i cili kërkon
të prish marrëdhëniet e mira që kemi ne sot me Malin e Zi. Ato marrëdhënie të cilat në një farë mënyre sheshojnë kontradiktat e jashtëzakonshme, supernacionaliste, të grindjeve të vazhdueshme, luftrave të vazhdueshme dhe viktimave të vazhdueshme për pothuaj 120 vjet në të kaluarën tonë. Edhe shumë e shumë vite më përpara, po them në të kaluarën e afër. Është një provokacion i cili i shërben jo vetëm mendje mbyllurve në Malin e Zi, por sidomos atyre që janë mendje të çakardisur në Serbi. Kërkojnë destabilitet. Mi bazën e një padrejtësie të madhe historike e bërë në atë kohë, në 1913, shumë toka shqiptare, të banuara nga shqiptarët, i kaluan Malit të Zi dhe Serbisë. Por nuk mund të quhen çlirimtar njerëzit me armë të furnizuar nga serbët me topa obuz në 155 mm që bombardonin qytetin natë ditë, ku shkodranët të bashkuar si muslimanë dhe katolikë po i bënin rezistencë, ku nuk ishte kohë të marroje njërën xhenaze se do të priste xhenazja tjetër, ku nuk ishte familje që nuk ishte një të vdekur ose një të plagosur, ku vdisnin njerëz si shkodran, po sidomos të ardhur nga trevat afër, fshatarët afër, me banesat e tyre në qytet. Nga të merri vrasjet e luftës të pikërisht këtyre ushtarëve, të cilët konsiderohen çlirimtar të Shkodrës. Çlirimtar për kërkesat e një mbretuci i cili kujtonte se mund ta marrë Shkodrën me armë, mund ta marrë edhe me zgjuarsi, mund ta marrë edhe me ashtu si kundër u mora edhe me tradhti. Me dorëzim, jo me luftë. Si mund të konsiderohen çlirimtar ato që kanë konsideruar veten trima vrasës shqiptarësh të paarmatosur? Me të armatosur ishte problem i madh. Si ka mundësi nga bombardimet e jashtëzakonshme, sidomos në fillim të shkurtin deri në fund të shkurtit 1913, vetëm qytetin e Shkodrës kishte 5000 të vdekur. Dhe nga sulmet e rrethuesve, pikërisht ushtarak të tyre kanë mbetur 3500 të vdekur. Me një qëndresë heroike, si të trupave turke, po sidomos redifëve të cilët ishin vijën e parë. Turqit kishin fortifikime të jashtëzakonshme, të përkryera në një farë mënyre. Hasan Reza Pasha ishte një ushtarak i shkëlqyer karriere, por mos harrojmë se përpara në transhet e para ishin shqiptarët që luftonin. Dhe luftonin si luaj, si t'ishin redif nga Mati, si t'ishin redif nga Kavaja, nga Shqipëria mesme, si malësor, si shkodran. Po vdisnin duke luftuar dhëm për dhëm me divizionin Zeta dhe me serbët, të cilët mbyllën rrethimin dhe kthyen në uri të gjithë qytetin. Të ndihmuar me anije nga grekët, duke zbarkuar në Shëngjin, mbyllën rrethimin. Dhe qyteti bombardohej nga Taraboshi, po dhe nga Shtoi, dhe nga pozicionet e tjera dominuese, me predha 155, top obuz 155. Këto janë fakte që i dinë edhe ushtrit e botës. Janë 12.000 qytetarë dhe shtetas të një vidajeti, të cilët janë vrarë nga këta ushtarë, që njerëzit provokator i konsiderojnë çlirimtar të Shkodrës. Ata nuk janë çlirimtar të Shkodrës, ata janë pushtues. Idetë e marra se po i çlirojnë nga një pushtues 500 vjeçar, siç ishte turku, nuk i shkojnë më. Mos harrojmë se porta e lartë, qeveria e atërshme e rrëzuar, po thuaj, e një perandorie e cila kishte mbaruar, me firme dhe me vull, Shkodrën ja kishte dorëzuar Malit të Zi. Dakord,
ja kishte dorëzuar në mënyrë të poshtër malit zi, po rezistonte një vilajet i cili nuk bindej, një komandant ushtarak i cili nuk po e bindesh urdhrave, dhe që e pagovi me jetë, pikërisht të mos bindje. E pagovi me jetë rënien dakord si me arqiveshvin dhe malësorët e Shkodrës, po dhe me qytetarët e Shkodrës dhe me patër Gjergjishtën për ngritjen e flamurit shqiptar në kalat Shkodrës. Po rezistonin për qytetin e Shkodrës, në kundërshtim me urdhrat, direktivat dhe letër këmbimin e shtetit perëndorisë së rrëzuar, të smurit Bosforit, i cili nuk ishte më asnjë lloj respekti edhe për trevat shqiptare. Përkundrazi ishte gati t'i dorëzonte malit zi dhe Serbisë deri në Durrës, deri në Elbasan, pjesët e trevave, tokave shqiptare. Çfarë çlirimtarësh janë këta? Vendem brenda një bombardimi, 24 orësh kanë lënë 1000 viktima, me datën 8-9 të shkurtit 1913. Po, kanë luftuar edhe ato. Divizioni Zeta i tyre ishte një divizion gjysmë mercenar, gjysmë ushtarak, i pajisur nga serbët kryesisht, me disa oficerë i cilët kishin vetëm mllef i natë në sy të merë për të vrarë sa më tepër shkodran, për të vrarë sa më tepër qytetarë të Shkodrës. Mirë si fillonin masakrat duke nisur nga Tuzi, duke ardhur deri në Shkodër, po bombardonin pa asnjë lloj mëshire. Bombarduan spitale, bombarduan xhami, bombarduan kisha, bombarduan katedralen, bombarduan misionet konsullore në Shkodër. Absolutisht të gjitha janë bombarduar nga një divizion i tillë, i cili kishte edhe topat malor, po edhe topat obuz në 155. Pa mëshirë. Këto janë çlirimtarët. Ky është një provokacion. Dhe ky provokacion duhet marrë përgjigje. Një zë si unë, basa është i vogël, po shumë të tjerë të cilët mund të reagojnë, duhet me dhanë me kuptu realisht edhe kësaj shoqërie, shtetit shqiptar, edhe bashkisë Shkodrës, që teorikisht është më e pafajshme, por në territorin e saj bëjnë këto gjëra, duhet të shohim me kujdes, që provokatorë të tillë mos kenë shans më të hapin gojen dhe të konsiderojnë çlirimtar, okupator, vrasës të qytetarëve shkodran. Vrasës dhe kriminal të Shkodrës dhe qytetarëve shkodran. Duke filluar nga tetori, duke mbaruar në 14 maj 1913, kur dolën jashtë nëpërmjet internacionalit, nëpërmjet forcave shumë kombëse të përbëra nga Austria, Gjermania, Franca, Italia, natyrisht edhe Britania. Lëshuan atë që kishin bërë pazar, base edhe me para, po base edhe për arrivizmin e Sat Pashës, në 25 prill të 1913. Ajo që mund të them unë është që çdo gjë kishte marrë fund me 22 mars të 1913. Fuqitë e mëdha kishin vendosur mos ta fillojnë luftën e parë botërore në Shkodër. Rusia ishte tërhequr, dhe mbas Rusisë u tërhoqë edhe Serbia. Malizi nuk po merrte vesh, vazhdonte masakrën, vazhdonte të vriste. Knjaz Nikolla, ushtarakët e tij, i biri, bënin përpjekjet më të mëdha për të marrë shpërblimin e fundit. E dini që nuk do ta merrnin Shkodrën. Ishin të qartë që kurrë nuk do ta merrnin Shkodrën sepse pazaret ishin bërë. Kilometrat katror ishin vendosur, ishte shitur një farë mënyrë Gjakova, Peja, Prizreni. Po Shkodra do të qëndronte brenda territorit shqiptar. Kërkonin, vrisnin vetëm e vetëm për të thënë që hym në Shkodër. Hym në Shkodër e morën. Dhe pikërisht gjetën edhe eksponentin
e famshëm që quhet Esat Pasha, arrivist, njëri që donte pro në Shqipërinë nga Lezhë deri në Durrës edhe në Kavaj dhe ka që mjaftonte. Mos harrojmë se në atë kohë Janina ishte dorëzuar pa një veprim të madh, pa një mbrojtje të madhe. Ishte një vilajet fantastik në territor gati më i madh se sa i Shkodrës. Po Shkodra ja. Ki Shkodra në pleksesin jo vetëm trimëria, jo vetëm zgjuarësia, por në pleksesin edhe interesat e jashtëzakonshme të fuqive të mëdha, dhe bante pjesë edhe një nga veprimet e jashtëzakonshme të një generali, të një ushtaraku i cili ka mbarë nderet e tija në rrethimin e Shkodrës, siç është Hasan Riza Pasha. Por heroizmi nuk ka qenë vetëm i ushtarëve turq. Heroizmi ka qenë i gjithë shqiptarëve, i gjithë shkodranëve, i gjithë marcorëve, i gjithë rëdifëve, nga do që ishin. Shkodra rezistonte. Ndërsa ushtarët e Zetës, ushtarët malazes dhe serb bombardonin, vrisnin për ditë. Këto tani nuk janë çlirimtarë. Këto janë pushtues, vrasës të asaj kohe të qytetarëve shkodranë. E meritojnë një varr, po kur lavdin e çlirimtarit. Ata nuk janë çlirimtarë. Kanë ardhur të pushtojnë duke bërë krim, duke masakruar, duke bombarduar, duke lënë mijëra viktima të pafajshme, jo ushtarake, në Shkodër. Ju do të keni edhe një klip dhe unë juftoj që t'i ndiqni mas diskursit tim për pikërisht çlirimtarët në Thojza, malazez dhe serb të 1913-s, të një rrethimi ku u duk qartë kriminaliteti i ushtrisë malazeze dhe serbe bashkë dhe rezistenca fantastike e jashtëzakonshme e mbrojtësave të qytetit. Ndiqni. Po takojmë sonte dhe një nga temat më interesante, më të thekshme të këtij momenti janë datat historike të këtij 100 vjetori, të 100 vjetorit të rrethimit të Shkodrës, por dhe përfundimit të pikërisht këtij rrethimi dhe kësaj lufte. Në fakt, në këtë 100 vjetor duhen bërë edhe përgatitjet e rastit, por pa diskutim është detyra jona që të përkujtojmë, jo vetëm të përkujtojmë, por të japim vlerën e duhur, rëndësinë e duhur pikërisht këtë 100 vjetori i cili ka bërë edhe diferencën në territoret shqiptare, në mbetjen e qytetit më të madh të Shqipërisë në territorin shqiptar të pikërisht 1913-s. Në fakt, shpallja e pavarësisë bërja aktin e parë të rëndësishëm, madhor të daljes të një vendi në një sundim 500 vjeçar në vete. Të shpalljes kësaj pavarësie
kësaj mrekullie të cilën e kemi edhe sot. Por është 1913 e cila edhe në saj të Shkodrës, të rrethimit të Shkodrës, të rezistencës saj, por sidomos të investimit të fuqive të mëdha që përcakton teritoret e Shqipërisë. Ka një përplasje historike të madhe e cila duhet theksuar vazhdimisht. Shumë territore shqiptare mbeten jashtë, është e vërtetë. Shumë territore etnike të banuara nga shqiptar etnik, me gjithë përpjekjet e mëdha, me gjithë luftrat e mëdha, mbeten jashtë. Është e vërtetë që për këto territore firmat kanë vendosur fuqitë e mëdha, por në fund të fundit, në 1913 kemi edhe 28.000 kilometrat katrore. Dhe emblema është pikërisht lufta e Shkodrës dhe sidomos datat për cilat unë kam dëshirë të flas në këto minuta të para të emisionit. Ka disa datat cilat ne i kemi respektuar, por jo aq sa duhet. Dhe unë pikërisht për këtë, jo vetëm me dokumenta, jo vetëm me botime, por ne si muze historik, natyrisht si arkiv, po përgatisim një material të madh me dokumenta autentike, me foto të cilat në shumicën e tyre nuk janë parë, një pjesë e tyre janë parë dhe vëzhguar shumë mirë, por me dokumenta autentike, me botime gazetas të kohës autentike, që të regonin dhe rrethanat, me originalitetin që t'jep pikërisht interpretimi vrastar që i bëhet një fotografie, vrastar e them me kuptimin që nuk ke që interpreton, ajo është, mbetet. Dalin dhe normalisht që të rreshtuara, të mirë vendosura, japin edhe idenë e pikërisht këtyre datave dhe këtyre fakteve, jo vetëm në 6 muajt e një terrori, një rrethimit jashtëzakonshëm, i papërsëritshëm në Shqipëri, absolutisht. Por edhe të një shtetformimi, një përpjekje të jashtëzakonshme edhe të ndërkombëtarëve, sidomos Austrisë, Austro-Hungarisë, fuqisë madhe të asaj kohe, Britanisë, Gjermanisë, Italisë dhe Francës. Ku e kam fjalën? E kam fjalën ke data 22 mars e vitit 1913. Shkodra ishte në një terror të jashtëzakonshëm, në një bombardim të jashtëzakonshëm midis aleatëve të mëdhej që ishte Malizi, Serbia, me mbështetje të jashtëzakonshme të Serbisë, me armë dhe me municione. Unë i kam bërë shpeshherë një zgjatim historik të këtij momenti, por 22 marsi ka një veçori. 22 marsi i 1913 është momenti kur fuqitë e mëdha përfundimisht marrin vendimin jo thjesht për autonomi të territorit shqiptar nga perandoria tashmë harxuar, nga Turqia po themi. Por marrin vendimin që ky territor do të definohej, do të përcaktohej nga pikërisht fuqitë e mëdha. Ishte njësoj, si të thuash, që ky territor, Shqipëria, po sidomos Shkodra, bësh fjalë për Shkodrën, tashmë nuk është në dorë më as të Turqisë, as të Malizi, rrethimi i tij, as të Serbisë. Kuptohet, tentativat e Serbisë në shtytje edhe të Malizi ishin për të dalë në Adriatik, duhesh marr patjetër Durrësi, ishte qëllimi i tyre që të merresh Durrësi, dhe Malizi patjetër i falnin edhe Shkodrën, ishte një aventurë ushtarake e cila me veprimet të jashtëzakonshme të Austro-Hungarisë përpara të gjithave edhe kondit ministrit jashtëm të asaj kohe të perandorisë austro-hungareze Berchtold nuk do të lejohej, por rrezikohej lufta e parë botërore, sepse pikërisht kjo ishte edhe deklarata e këtij njeriu të jashtëzakonshëm në mbrojtje të shqiptarëve, i cili është ministri i jashtëm i Austro-Hungarisë. Ç'kishte ndodhur? Kishte ndodhur që me 17 dhjetor të vitit 1912, mbas shpalljes së pavarësisë dhe mbas 8 tetorit, fillimit rrethimit dhe presionit jashtëzakonshëm të Malizi
mbi Shkodrën, mblidhet me shtysat e mëdha të Austro-Hungarisë, por me pranimin dhe sponsorizimin e Britanisë Madhe, sidomos të Lord Edward Grey, të mblidhet në St. James Palace në Londër konferenca e ambasadorëve. Në fakt ishte konferenca e ambasadorëve, por atë e kryesonte ministri i jashtëm i Britanisë. Ministri i jashtëm i Britanisë, pikërisht Lordi Grey, ishte një njeri shumë i respektuar e asaj kohe, i cili është marrë pikërisht me autonomitë e jashtëzakonshme, kërkesat për pavarësi dhe territore që kishin shtetet e vogla ballkanike në konfront, në përballje me perandorinë otomane, perandorinë e madhe, por tashmë të rrëzuar të asaj kohe. Është mbledh kjo konferencë me 17 dhjetor, po problemi kryesor edhe nëpër gazeta ishte Shkodra. Ishte qyteti më i madh shqiptar, kulturor, ku ishin edhe konsulatat më të rëndësishme në të gjithë rajonin. Dhe këtë duhet kuptojmë mirë pse ishte kaq e rëndësishme Shkodra dhe pse ishte shtruar tashmë dhe kufiri për Shqipërinë. Po bëhesh një luftë e jashtëzakonshme dhe merrnin pjesë fuqitë jashtëzakonshme ushtarake. Po bëhesh një luftë për jetë vdekje, pavarësisht se kush ishin përballë. Ishin forcat turke, ishin forcat malazeze, më vonë ato serbe, po edhe vullnetarët shqiptarë nga të gjitha anët. Në këtë moment, shtysat e Austro-Hungarisë, austriake po themi, po unë duhet ta përcaktoj Austro-Hungarisë, ishin të jashtëzakonshme. Në fakt është interpretuar gjithmonë se Austro-Hungaria ishte një farë mënyrë mike e Turqisë. Këto janë raportet që kishte Austro-Hungaria me ish-perandorinë. Por nuk ishin se fuqitë e mëdha kishin shumë konsensus me njëra tjetrën. Tash po ju vinte laku, ju ishte shtrënguar shumë në kryq. Gati do fillonte lufta. Duhesh parandalu kjo luftë, ishin pa përgatitur në këto momente. Është interpretuar gjithmonë se Austro-Hungaria mbronte shumë shqiptarët, sepse në zonën e veriut të Shqipërisë jetonin një minorancë katolike. Është e vërtet, po pjesërisht e vërtet. Austro-Hungaria ishte një sponsorizuese e territoreve shqiptare edhe aty ku ishin katolikë dhe aty ishin muslimanë. Austro-Hungarezët edhe me studimet e tyre kanë vërtetuar gjatë gjithë jetës, derisa ishte kjo perandori e madhe dhe e fuqishme, se mbronin ADN-n e shqiptarëve. Edhe unë këtu nuk kam nevojë ta vazhdoj më diskursin, sepse janë qindra dokumente që e vërtetojnë dhe e stërvërtetojnë këtë gjë. Por po kthehem tash ke një lord i rëndësishëm, ai që kishte në dorë të bënte bashkimin e këtyre fuqive të cilat kishin interesat kundër. Për shembull, Austro-Hungaria nuk i kishte interesat e përbashkëta me Italinë. As me Francën, as me vetë perandorinë e madhe kolonialiste deri në atë kohë që ishte edhe Britania e Madhe. Lord Edward Grey patjetër që ka pas të dhëna të mjaftueshme nga disa njerëz shumë të rëndësishëm dhe që dinin shumë mirë edhe shqipen. E jo vetëm, bile disa prej tyre shkodranshëm. Ishte pikërisht Miss Durhami, ishte i madhi Herbert, miku i madhi shqiptarëve Herbert, dhe është edhe një person tjetër, të cilin në Shkodër nuk e vlerësojnë shumë, e kanë studiu vetëm si një njeri i cili thjesht ka dashur të hap protestantizmin në Shkodër, ja që ishte një kupertur, ishte një mbulesë, por është majori Paget, ose në Shkodër i thonë Lord Paget. Ishte një person i cili njifte shumë mirë terrenin dhe ishte agent i britanikëve, jo vetëm në perandorinë turke, po edhe në territoret shqiptare. Ishte, pra kam fjalën që Sir Grey ishte mirë i kopsitur me idenë se ç'mund të bëhet me territoret shqiptare, po sidomos me Shkodrën. Mbas këtij momenti vazhdon lufta. Vazhdon lufta edhe është data e jashtëzakonshme e 7, 8 edhe 9 shkurt, ku malazezët kanë lënë 3000 të vrarë. Dikush egzagerohet thotë 4000, por në fakt është bërë betejë komplekse përreth Shkodrës, në Bardanjol, Tarabosh edhe në Bërdic, ku malazezët kanë lënë 3000 të vrarë. Dhe në këto 3000 të vrarë ka qenë gjysma e familjes mbretërore. Ishte një llahtar, plus se po bombardohej qyteti, e megjithatë ata nuk po e merrnin qytetin në mendimin
më vonë të serbëve. Vjen data 22 dhe tashmë kuptohet që territoret shqiptare duhen definu. Është një datë jashtëzakonshme ku fuqitë e mëdha marrin një vendim të jashtëzakonshëm për kohën. Vendimi ishte tashmë përcaktimin e kufive të territorit shqiptar, domethënë kishin vendos, nuk do të jetë autonomi më, po do të jetë pavarësi. Dhe ky territor do të përcaktohet pikërisht nga fuqitë e mëdha. Kjo datë duhet hyrë edhe për Shkodrën, edhe për Shqipërinë, po sidomos për Shkodrën, në analet e studimit, a studiu deri tash, po në studimet e pranimit si një datë e jashtëzakonshme. Shkojmë më tej. Ndodh dorëzimi i Kalas, pushtimi pa luftë i Kalas, këto janë studiuar edhe stërstudiuar. Mund të shtohet këtij fakti se mbretëria Lilipute malazeze merr një 6 milionësh nga fuqitë e mëdha, por sidomos nga Austria, dhe diskutohet një 80.000 prej këtyre i ka shkuar edhe sa të pasës, por këto janë për kronikë tjetër. Unë kam në botimet e mia do të nxjerr edhe pjesë të gazetave të kohës që flasin edhe për këtë fakt. Por nuk ka rëndësi më këto veprime. Pas 22 marsit vjen momenti i prillit, edhe është fundi i prillit, kur fuqitë e mëdha vendosin përfundimisht të tërheqin Serbinë, tërhiqet Serbia, dhe njëkohësisht vendosin përfundimisht të japin ultimatume dhe të vendosin dhe territoret. Dhe kush vjen? Vjen fakti i jashtëzakonshëm. E përsëris edhe një herë, i jashtëzakonshëm i 14 majit 1913 në Pontilin, doganën e Shkodrës. Me 5 maj është marrë vendimi i bllokimit naval, por është marrë vendimi i mbritjes forcave marinare. E kam shpjeguar edhe herë tjetër. Duhet respektu, ne po i afrohemi majit 14 maj, i cili është pikërisht zbarkimi në Pontilin e Shkodrës. Në fakt e kanë trajtuar gjithmonë si pushtim, por nuk është një pushtim. Është një çlirim. Është çlirimi i qytetit Shkodrës nga dy pushtime. Njëri ishte virtual, të dy në fakt ishin virtual, sepse nuk ishte më një pushtim turk, kishte marru administrata, ishin dokumentat, po administrata kishte marru, kishin ikë, s'ekzistonte më. Ekzistonin letra, është e vërtet, po administrat jo. Ishte një pushtim virtual, por koherent, ishte në kohë, ishte aty, kishin një guvernator, kishin një komandant, garnizoni malazes. Ultimatumi bëri punën e vet, malazes do të rriqeshin, dhe Mafalda vjen në orën, bashkë me Sirbarnin, vjen në orën rreth orës 14:30, dhe në orën 15, 3 masdite, bëhet edhe ardhja dhe ceremonia e jashtëzakonshme. Ceremonia e jashtëzakonshme u vazhdua me ngritjen e flamujve, u çu një 5 flamujt në kalat Shkodrës, por e rëndësishme ishte se u takua komandanti i garnizonit, Bekir ose Beqir, kështu e kishin malazit. Morën edhe dokumentat e tyre, dhe dokumentat turke që ekzistonin. Kishin mbetur akoma disa ushtar turq të plagosur, nuk e kishin bërë gjë malazes. Ata u kurun edhe u çuan më vonë nëpërmjet detit në Stamboll. U mor administrata në prefekturë nga ju mor guvernatorit. Pra ju morën dokumentat turke, ju morën edhe çilçat, po themi në mënyrë virtuale, malazese. U hoqën pushtime. U proklamua qyteti nën administratën e admiraliatit, dhe shefi i admiraliatit ishte pikërisht Sirbarni. Ishin patjetër edhe oficerët e lartë, admiralet e tjerë, për shembull Njegovan që ishte i Austro-Hungarisë, po edhe italiani, edhe gjermani, edhe francesit e tjerët në radhë, të cilët i kam të shkruar nëpër botimet e mia dhe janë të shkruar në shumë botimet njerëzve të rëndësishëm, historianëve shumë herë më të rëndësishëm se sa unë. Problemi është i datës. Problemi i datës i 14 majit është datë që historianografia komuniste i ka trajtuar malazezët baras pushtues me fuqitë e mëdha. Kjo është jo vetëm një gaf historike, është një ideologji politike, ne ishim kundra në komunizëm, kundra këtyre fuqive të mëdha, por është një shtrëmbërim i historisë, mirë apo keq.
fuqi që kishin interesa të kundërta apo jo të kundërta, në këtë moment në territorin shqiptar hyn disa forca paqërujtëse me 14 maj të 1913 dhe çlirojnë qytetin e Shkodrës nga 2 pushtues. Janë forcat çliruese, vepruese me njëra tjetrën dhe për herë të parë internacionale. Dhe është quajtur gjithmonë internacionali dhe unë kështu e shkruaj, internacionali. Janë forcat e para paqërujtëse ndërkombëtare. Në këtë rast u vendos edhe momenti i administrimit qytetit. Dhe kush është data tjetër e rëndësishme, e cila është datë përgjysëm me një datë tjetër, por që ka një themel të jashtëzakonshëm. Me datën 20 maj, edhe sipas studimeve ushtarake të muzeut dhe institutit ushtarak në Budapest, po ashtu dhe në arkivin e Vjenës, dhe po ashtu dhe në shumë të dhëna të tjera nga shumë historianë dhe studiues të jashtëzakonshëm, data 20 maj e vitit 1913 është data e vendimit për formimin e parlamentares ose bashkisë së re së Shkodrës. Shkodra ka pas gjithmonë bashki dhe pushtet lokal. Është një qytet i cili nuk i ka munguar asnjëherë qytetërimi. Por çfarë ka të veçantë 20 maj i 1913-s? Është vendimi i Sir Barneyt, admiralatit, ato që po administronin Shkodrën, për të formuar bashkinë e qytetit. Është data 20 maj. Dhe me 21 maj është bërë një proklamat për herë të parë në shqip dhe anglisht, kjo është shumë interesante, në shqip dhe anglisht, për shpalljen e kësaj bashkie dhe njëkohësisht për të treguar nga kush administrohet pikërisht ky qyteti i jashtëzakonshëm, siç ishte qyteti i Shkodrës. U vendos krijimi pikërisht i bashkisë së Shkodrës, bashkisë moderne, me anën e nuk mund të them urdhrit, por një vendimi të përbashkët të admiralatit, ai që po administronte Shkodrën, që e kishte zhvilluar dhe po administronte. Dhe kjo bashki u vendos që të ishte edhe këshill bashkiak, njëkohësisht edhe bashkia. Ishin 6 persona. 6 ishin musliman, 5 katolik dhe 1 ortodoks. Ose, ndryshe thanë, 6 musliman dhe 6 të krishterë. Ishte një hap i jashtëzakonshëm përpara, dhe konceptet e bashkisë ose perlimtares nuk ishin më të banin, ose nuk ishin më të banin me konceptet e veledijes. Nuk ishte më një form organizimi, po themi, perandorisë ose turqëve, por ishte një form me vula, me firma nga më të ndryshmet që i përket bashkive të kohës sotme, trashëgimtare e cilës është edhe bashkia sot e Shkodrës. U prit me një gëzim të jashtëzakonshëm, me një mrekulli të jashtëzakonshme si një produkt i shkëlqyer i internacionalit, një bashkëveprimi të qytetarëve shkodran, si muslimanë dhe katolik, çdo lloj religioni që ishte, dhe një gëzim i jashtëzakonshëm popull se po besoi, sepse njerëz, qytetarë të Shkodrës, po merrnin fatin e administrimit të qytetit të tyre në dorë. Është një ditë e jashtëzakonshme e cila me shumë kujdes dhe ndoshta ja vlen ta them edhe këtë, duhet të kremtohet në këtë 100 vjetor. Vjen një herë 100 vjetori. Në qoftë se do dalim në vitin tjetër është 101 dhe humb vlerën e vërtet. Çfarë kam tjetër për të thënë? Kam edhe një datë tjetër të jashtëzakonshme që është mas kësaj date. Ka shumë data që kanë ndjek deri në gusht kur njihet territori shqiptar në bazë të vendimeve të 22 marsit edhe 29 majit që vjen për përcaktimin e territorit. Është Bukureshti që i let gjithë pakënaqur, gjithë vendet e Ballkanit, por përcakton territorin shqiptar. Po ky është një moment tjetër. Moment tjetër shumë i rëndësishëm. Datë tjetër shumë e rëndësishme, është se Bashkia e Shkodrës si vendim për formimin e saj është me datën 20, por si veprim konkret i saj me letra është data 1 gusht. Pse 1 gusht? Midis këtyre datave duhet të them këtë gjë. Në Shkodër nuk ishte mujt më ngrit vetëm në mënyrë jo zyrtare flamure shqiptare, por internacionali vendosi jo vetëm që të shohat flamure shqiptare, ta çojnë patriotët e Shkodrës, qytetarët e Shkodrës, po vendosi diçka tjetër.
në dualitetin që kishte qeveria Durrësit dhe qeveria e Vlorës, pikërisht qeveria e Satpashës dhe Ismail Qemalit, parlamentarja e Shkodrës në mënyrë progresive, në mënyrë të drejtë t'i jepte mbështetjen e saj qeverisë Ismail Qemalit. Dhe këtu është data 1 gusht, dhe unë kam dokumentat e pikërisht këtij momenti. Këtij momenti të jashtëzakonshëm. E para punës i herë kam letrën, që quhet Zadhania, e kam treguar edhe disa herë tjera. E thot sot mas vendimit Komisionit Ndërkombëtar, u vu parlamentarja dhe kryetar, thot Muharrem Beg Gjylbek, nën kryetar Shandeda, zotni Shandeda, këshilltar Sulço Begu, Hamzi Uka, Riza Begu, Adem Efendi Boriçi, Elez Sokoli, zotni Mikel Shkreli, Gjergj Mozali, Gjon Ashiku, Hil Topalli dhe Paolo Vucinic. Pikërisht ajo që ju sqarova në fillimet, është rrjedhoi direkt e 20 majit 1913. Dhe janë këto burra të cilët përcaktojnë, marrin funksionet e plota edhe të parlamentares, por njëkohësisht edhe të Këshillit Bashkiak. Janë pikërisht këto 12 persona të cilët janë krijuesit, formuesit, por dhe administruesit e bashkisë së parë moderne në Shqipëri, po themi, që është Bashkia e Shkodrës. Shkodër 1 gusht 1913 dhe Vula. Pula është vendosur pikërisht është vendimi internacional i Komisionit Internacional. Tjetra që është shumë interesante, dhe kjo, është besnikëria që kjo bashki, letra, i kthen qeverisë Ismail Qemalit, e cila nuk ishte në rëndësi të madhe, nuk peshonte shumë, por ama ishte një inteligjencë internacionale të sërbarnit, për me shiku drejt dhe për me dhanë, me kuptu që ne do të njohim territorin. Bëheshin përgatitjet, territorin shqiptar, po bëheshin përgatitjet për të njoft Shqipëria shtet. Të përshëndetit Çmit, kryetar qeverisë përkohshme shqiptare, është me firmën e kryetarit Muharrem Beg Gjylbegut. Të ju falë njerëz në zemër për urimin e këndshme, i kanë bërë urime. Ismail Qemali vetë i bën urime në Bashkisë Shkodrës. Që na bane, ju lutem, me politistë përshëndetur që ju dërgojmë Vlonës, me të cilën gjithmonë janë të lidhur dhe përbindën në zotin tuajt të përshëndetshme për urimet tona në të ardhmen e Adheut. Edhe na kena shpresën e dëshirin me u bashkua dhe me punue, me prit sa më parë në qytet të parën e kombit tonë. Domethënë, bashkia parlamentare e Shkodrës i tregon besnikëri në qeverisë së Vlonës, nuk dyshon më në 2 pushtetet e krijuara nga një arrivist i jashtëzakonshëm si Esat Pasha. Historiografia komuniste mund të merret me tradhtar sa duan. Në momentet e sotme tradhtit nuk bëjnë histori shumë të mëdha. Njerëzit arrivist, njerëzit që kanë dashur të bëhen të mëdhej, mund të jenë dhe tradhtar, mund mos jenë tradhtar, problemi është të thuhet ajo e cila ekziston. Ishte njeri i cili kishte interesat e veta, jo interesat e kombit. Dhe kjo i duhet thënë këtij njeriu. Pastaj, kush egzagerohet me interpretimin e historisë dhe shpeshherë bën gabim. Po kthehemi edhe një herë këto 2 letra. Këto pra janë data të jashtëzakonshme, të cilat ne duhet të respektojmë. Kanë dokumenta, kanë të dhëna të jashtëzakonshme, kanë qëllime të jashtëzakonshme dhe për ma tepër, kanë edhe njerëzit e jashtëzakonshëm. Pse duhet nderojmë edhe veprimin e ndërkombëtarëve ose internacionalit? Unë pa frikë mund ta them, edhe pa dyshim mund ta them se pa ndërhyrjen e tyre, jo vetëm Shkodra, por dhe Shqipëria nuk do të ekzistonte. Jam i bindur. Ishim në një moment shumë të keq, Janina ishte dorëzuar, po të ndodhte edhe me Shkodrën si me Janinën, natyrisht edhe me arrivizmat edhe politikat jashtëzakonisht regresive të Esat Pashës, një Shqipëri të tillë nuk do kishte. O do ishin Shqipëri Tiranë-Durrës, që nuk do ekzistonte më, ose nuk do ekzistonte, do të coptohej e gjithë Shqipëria. Nuk do kishte territor me emrin Shqipëri. Ishte një veprim i fortë i asaj kohe,
me interesa jo vetëm në mbrojtje të kombit tonë, por me dhe interesat e tyre, por që bëri krijimin e 28.000 kilometrave katror. Mirë apo keq, po e përsëris edhe njëherë, këto 28.000 kilometra katror u vendosen dhe në gusht, në Bukuresht, duke me të gjithë paknaqën, me të paknaqën Serbët, me të paknaqën Grekët, Maqedonësit, Bullgarët, Malaziasit, të gjithë në rrallë njëtën, të gjithë absolutisht me të paknaqën, absolutisht shqiptarët më të paknaqën të gjithë, me të më tepër se gjysmë e territoreve jashtë, por 28.000 kilometrat katror u vendosën dhe shteti shqiptar u vendos. Kush ishte epicendra? Epicendra ishte Shkodra, dhe kush ishte gjëja kryesore? Lufta e jashtëzakonshme në 6 muajt e rrethimit të Shkodrës. Interesat e përplasura të fuqive të mëdha shkuan deri aty sa në këtë rast të ndalonin luftën dhe në këtë rast të vendosej përfundimisht një administrim ndërkombëtar, i cili në fundit fillon me datën 14 maj të 1913, po që dha si produkt edhe Bashkinë e Shkodrës, dha si produkt në territoret tashmë të kontrolluara nga fuqitë e mëdha, është e vërtet, por të administruara në koncept përbashkët edhe me shqiptarët.